të shkojmë tek Luna Metasani, e cila kësaj herë është vendosur tek punimet e Unazës së Re. Ne bëjmë monitorimin edhe le të themi të gjithçka që ndodh në kryeqytet. Luna, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes Stella, të përshëndes nga rruga Dexho Luli, ose quajtur ndryshe si pjaca e kryeqytetit. Në fakt është një nga akset e cili ka qenë për disa muaj i bllokuar bashkë me dy akse të tjera, tre të tilla në kryeqytet, për të ardhur në ndihmë punimeve të Unazës së vogël në kryeqytet. E duket se sot koincidon pikërisht me ditën e hapjes së këtyre akseve kryesore. E për të folur më tepër për punimet, si po ecin kur do të inaugurohen e pjesa e mbetur, e cila do të shërbej natyrisht të gjithë qytetarëve që do të lëvizin me makina, unë kam kënaqësinë që të ndaj këtë transmetim të drejtë për drejtë me zotin Anton Punavia, është drejtori i transporteve pranë Bashkisë së Tiranës. Mirëmëngjes dhe faleminderit që pranuat ftesën për këtë lidhje direkte. Ka rreth 2 muaj që Bashkia e Tiranës po punon me intensitet të plotë për të realizuar punimet në këtë segment që quhet segmenti verior i Unazës vogël, që përfshin rrugën e barikadave, rrugën nga Insigu deri tek Veve, rrugën Dexho Luli dhe segmentin midis rrugës së Durrësit dhe rrugës së Kavajës. Ka koinciduar pikërisht sot që ne jemi në përfundim të punimeve të 3 prej këtyre segmenteve, që janë segmente të rëndësishme të cilët do të bëjnë të mundur mbajtjen e gjithë fluksit të trafikut në momentin që sheshi Skënderbej do jetë i bllokuar dhe për këmbësorët. Edhe këto akse do të hapen sot, nuk e di kemi do të jetë inaugurimi nga vetë kryebashkiaku? Nga informacioni që kam, kryebashkiaku gjatë ditës sotme do të bëjë të mundur inaugurimin dhe hapjen e kësaj rruge për qytetarët. Në fakt në këtë transmetim të drejtë për drejtë do sillim edhe disa pamje me dron, pikërisht nga sipër për të parë në një pasqyrë më të qartë ndoshta për gjithë teleshikuesit e radio televizionit Ora News, të gjithë punimet dhe mënyrën se si është e strukturuar dhe ndërtuar kjo rrugë. Pra ka vend kalim për biçikleta, vend kalim për njerëz. Kjo është ashtu si rruga e parë që ne filluam në momentin që u futëm në bashki, për të dhënë një shembull se si një rrugë duhet të ndërtohet nga pikpamja e mobilitetit, do të thotë që ku është vendi për këmbësorët, ku është vendi për biçikletat, ku janë korsitë dedikuara për autobusët, korsit për mjetet private, kalimet të sigurta, po të shikoni sinjalistika është një standardi shumë të lartë dhe bashkëkohor. Ka vende shumë të sigurta për kalimin e këmbësorëve të dukshme dhe vizualisht janë të shënuara me të kuqe dhe me të bardhë. Besoj që ashtu siç vepruam gjatë rrugës Xhitan Hoxha, kemi vepruar edhe për gjatë segmentit të Unazës vogël, ku kemi bërë të mundur realizimin e disa punimeve shumë cilësore. Ndërsa pjesa tjetër e mbetur, nuk e di, ka filluar punime, do të hiqet në stacioni. Po, ashtu siç ju e shikoni, janë punimet që po kryen nga pjesa e Insigut deri tek Veve, është kryer një pjesë shumë e mirë e punimeve për arsye sepse janë mundsuar shpërndësimet, ka ngelur punimet për pjesa e Insigut dhe po punohet për spostimin në stacionit elektrik. Janë përfunduar shpërndësimet? Është në proces. Është në proces. Nuk kemi një datë se kur mund të mbyllen ndoshta. Ne kemi si datë finale për ta mbyllur gjithë si punë brenda qershorit. Nuk e di, ka ndikuar kjo, të gjithë e kemi parë dhe i rënë prek tek pjesa e trafikut. Nuk mund të them që nuk ka pasur trafik, është e pamundur kur bëhet dhe kryen punime në një segment të tjetër të rëndësishëm që nuk të mos ketë trafik, po besoj që nuk ka pasur edhe një situatë bllokimi. Pasi ne jemi treguar të kujdesshëm për ta menaxhuar situatën e trafikut, jo vetëm në sheshin Skënderbej, por edhe gjatë gjithë pikave përreth Unazës ekzistuese të qytetit, që kemi të bërë të mundur një koordinim semaforik me qëllim lehtësimin e lëvizjes së trafikut. Ka qenë e nevojshme që të shndrojnë disa policë ndoshta për të... Po, padyshim, gjitha kjo nuk mund të bëjë pa bashkëpunimin e policisë qarkullimit rrugor, po dhe sektorit qarkullimit pranë policisë bashkiake. Ka pasur një intensitet shumë të lartë, ka pasur forca dështore policie, por besoj që nuk ka pasur bllokim të trafikut, por nuk mund të them që s'ka pasur trafik. Ndërkohë sa i liron ndoshta ngërçën e trafikut krijuar pikërisht në sheshin Skënderbej krijimi i kësaj Unaze. Gjatë kryerjes së punimeve të kësaj, të gjithë flukset e trafikut drejtoheshin dhe përfundonin në sheshin Skënderbej. Për këtë arsye, duke qenë se të gjitha drejtimet të sjellin në një pikë, patjetër që aty në momentet të caktuara ka pasur mbingarkesë të fluksit të trafikut, por krijimi i Unazës vogël, lëvizja vetëm me një drejtim, që do të thotë që ka më shumë kohë në semafor për të lëvizur mjetet private, besoj që do të sjellë një lehtësim në trafik. Çka ndoshta kur mund të pritet që të mbyllet gjithçka në qershor, afati fundit? Në qershor do të mbyllet pjesa, domethënë kemi neve si target për të mbyllur pjesën veriore të Unazës vogël. Pra flas për 4 lotet e Unazës vogël, me qëllim që t'i hapim mundësi punimeve në sheshin Skënderbej. Kur mund të nisen punimet në sheshin Skënderbej? Unë di që janë në proces të konkurimit lidhur me subjektin të cilin do të bëjë si projektin, ashtu edhe mundësimin e punimeve, me përfundimin e procedurave do të fillojnë. Do të jetë ndoshta një zgjidhje kjo edhe për sa i përket motociklistëve ose biçikletave për të kaluar në këto rrugë ndoshta të posaçme, sepse shpeshherë bien pre ndoshta e
aksidenteve rrugore, mund të bien pre ndoshta Është e vërtet kjo që thoni ju, një nga gjërat e para që ne kemi bërë kur kemi hyrë është që të ndërtojmë atë që quhet rrjeti minimal i korsive të biçikletave. Rrjeti minimal i korsive të biçikletave po ndërtohet në të gjitha rrugët në të cilat neve jemi duke ndërhyrë dhe duke punuar, por njëkohësisht do të ndërtohet edhe në shumë segmente të tjera. Padyshim që duke parë dhe mundësitë që neve kemi, pasi ka rrugë të cilat janë shumë të ngushta. Ne besojmë që tashmë me të gjitha punimet që kemi kryer, kemi dhënë shembullin se si lëvizja për biciklistët është një lëvizje e sigurt, pasi kanë secili korsinë dedikuar brenda gjerësisë, standardeve dhe normave që kodi rrugor parashikon. Po për sa i përket këmbësorëve, nuk e di, përse në trotuar është një vije verdë, ndoshta për ta shpjeguar edhe atyre që Vija verdë është për personat të cilët nuk shikojnë. Nuk është vije verdë, është një plakë e ndërtuar apostafat, ku një person i cili nuk shikon me anë të një shkopi mund të lëvizë përgjatë asaj dhe e drejton lëvizjen e tij deri tek kryqëzimi. Të gjithë semaforët do të pajisen me sinjalin akustik që bën të mundur që edhe në momentin që ai kalon kryqëzimin të dëgjojë sinjalin dhe të jetë i sigurt në lëvizjen e tij. kjo vizë do të vazhdojë edhe përgjatë kryqëzimit, në mënyrë që ai ta kalojë lehtë apo do t'i duhet ndihmë aty? Kryqëzimi nuk parashikon që të ndërtohet një pllakë e veçantë, por ka sinjalistikën e veçantë dhe ka, sikudo në Europë, ka akustikën që e dëgjon. Megjithatë kjo është një risi, nëse mund ta themi kështu, sepse asnjëra nga rrugët tjera ndoshta paktën me sa dim ne Ne kemi thënë edhe më parë që të gjitha rrugët të cilët kemi projektuar së fundmi dhe që i kemi futur në proces zbatimi, të gjitha këto standarde do të aplikohen dhe është e dukshme që janë aplikuar. Ndoshta kush mund të jetë projekti i radhës, mund të zbulojmë diçka? Kemi disa projekte në vijim, po kjo është çështje edhe e buxhetimit dhe e financave dhe aplikimet që Bashkia e Tiranës ka bërë pranë fondit të zhvillimit të rajoneve, lidhur me rrugën e Kavajës, lidhur me korsinë e biçikletave, korsinë e autobusit përgjatë unazës ekzistuese, lidhur me analizën dhe zgjidhjen më të mirë të disa nyjeve të trafikut që tashmë janë problematike përgjatë unazës ekzistuese. Megjithatë, unë besoj që në vijim ne do të shpallim një nga një të gjitha projektet mbështetur në prioritetet dhe në mundësitë financiare që kemi për ta bërë këtë gjë. Ndërkohë pjesa që po punohet ende, sepse duket edhe nga pamjet me dron që transmetohen sot, duken punonjësit e bashkisë që po punojnë me pjesën e lulishtës. Do të jetë gjelbrim? Po, kjo është më shumë pjesë që i takon arkitektëve, megjithatë nga pjesa e brendshme e rrugës Dexhëluli është pjesë e projektit të sheshit Skënderbej. Kështu që edhe në varësi të studios e cila do të bëjë projektin e sheshit Skënderbej, do të përfshihet dhe pjesat të cilës ju i referoni, nëse do të jetë me gjelbrim, me pemë të caktuara, çfarë lloj pemësh, besoj keni dëgjuar gjatë gjithë dëgjesave publike që Bashkia e Tiranës ka bërë, që do të ketë pemë nga të gjithë Shqipëria, do të ketë gur nga gjithë Shqipëria, pra do të jetë një diçka ndryshe për qytetin e Tiranës. Disa informacion keni, do të ketë vëqëndrim për taksit në këto akse që do të inaugurohen sot? Atëherë, atë që kemi folur gjithmonë, po që zakonisht ishte shumë e vështirë për ta aplikuar, është klasifikimi i rrjetit rrugor. Kjo hyn në një rrugë të kategorisë së parë, dhe si rrugë e kategorisë së parë është një rrugë rrjedhëse, duke qenë një rrugë rrjedhëse, nuk ka një vend parkimi. Dhe po ta shikoni, dhe rruga është e vizuar dhe e sistemuar, e projektuar për të mos pasur vende parkimi. Si e tillë nuk ka as vende taksisë përgjatë saj. Për sa i takon qëndrimit të taksive brenda hapësirës së sheshit Skënderbej, kjo i takon projektit sheshit Skënderbej dhe do të shikohet në vijim. Ndërkaq autobuzet të cilat kanë qenë të stacionuar pikërisht këtu pas nesh, në këtë shesh, nuk e di, keni ndonjë informacion, nuk do të qëndrojnë më këtu. Me sa kuptuam që nuk do të jenë as taksit, as makinat, nuk do të mund të parkohen. Jo, nuk po flas për shërbimin e transportit publik, po të shikojmë pas me është stacioni i shërbimit për transportin publik, por ne po punojmë për riorganizimin e rrjetit të shërbimit të transportit, që ka të bëjë me zgjatjen e linjave, me mbulimin e zonave të cilët kanë pasur gjatë viteve të fundit një zhvillim të madh urban që i takon zonës së Lindzës, zonës së Kasharit, zonës së Farkës. Kemi bërë të mundur ndërthurjen e linjave duke arritur që të bëjmë një rrjet të mirë të transportit publik. Kemi treguar shumë kujdes dhe menaxhimit të transportit për sa i takon pjesës së sheshit Skënderbej, ku përgjatë segmentit unazës vogël do ketë ndërthurje të linjave, do ketë stacione të tyra, por nuk do të ketë absolutisht ajo situatë që ishte përpara. E kuptuam që do të ketë stacion, vend qëndrimi jo. Stacion nuk ka vend qëndrim. E kanë fjalën dikur Jo, kanë qëndruar dhe autobusët të linjave ndoshta të... Bëhet fjalë për stacion ku këtu qarkullojnë autobus urban. Do thotë që autobusi vjen stacion, shkarkon, ngarkon dhe largohet. Nuk mund të bëhet fjalë. Dikur më përpara këtu kanë qëndruar autobusët, mbusheshin me pasagjerë dhe pastaj niseshin. Pra kjo situatë. Besoj që në qytet më përpara ka ndodhur shumë situata kaosi, të cilat ne premtojmë se nuk do ndodhin më.
Mirë, falenderoj shumë që kemi Faleminderit ndarë e këtë juve. transmetim bashkë me ne dhe me gjithë teleshikuesit e Radio Televizionit Ora News e veçmas të emisionit tonë të mëngjesit ditë e re. E shpresojmë që çdo ditë